Përshëndetje shqiptarë! Zgjohu Shqipëri! Voto Lëvizjen Atdheu me numrin 3 në fletëvotim. Braktis politikanët e vjetër që e kanë shitur vendin. Braktis tradhëtinë që na ka çuar në shpopullim, varfëri, mjerim dhe turp kombëtar. Është koha të ngrihesh për vlerat themelore të njerëzimit dhe të këtij kombi. Zoti, Atdheu, familja, prona. Mos lejoni që Shqipëria të kthehet në plaçkë tregu për pesë oligarkë, për mafien e lidhur me pushtetin dhe për axhendat antishqiptare të shkatërrimit të identitetit tonë. Mos i besoni më atyre që 34 vite ju mashtruan, ju grabitën Dhe sot duan t'ju mashtrojnë sërish me ëndrrën europiane që e vranë vetë ata. Lëvizja Atdheu është partia më e censuruar në mediat shqiptare, sepse është parti që nuk kontrollohet nga oligarkët, është parti që thotë të vërtetën. Atë të vërtetë që të tjerët duan ta fshehin. Ne nuk jemi në shërbim të lobeve, të ambasadave, oligarkëve apo sistemit të kalbur. Ne jemi në shërbim të shqiptarëve dhe Shqipërisë. Më datë 11 maj, zgjidh numrin 3, zgjidh lëvizjen Atdheu, zgjidh garancinë për Shqipërinë, zgjidh dinjitetin kombëtar. Me Zotin, Atdheun dhe familjen në zemër, Shqipëria do të ngrihet sërish dhe do të bien një herë e përgjithmonë ata që e rrënuan, e shkatërruan dhe e nxorën në pazar. Voto 3, voto lëvizja Atdheu.